Ka fitu zemrën e publikut si është vrathot ky. Pak e... Qa posu me ta? Kushor, më flasë me ata? Po jam edhe unë këtu, do të përgjigjëm, të gjallë se zëmë ti. Si pyk? Si pyk, Dori? Qështë si pyk? Qa është pyku? Pyk, pyk. Jo pyk. Pyk. Pyk është kur e ngulli diçka këtu. Mos u fut si pyk. Ta posu me pukun kokë ty. Po vazhdo në si dhe shumë e mua.